Situata në Partinë Demokratike pas marrjes së Vulës dhe logos nga Sali Berisha. Protesta, çështja e Butrintit, zgjedhjet, këto janë disa nga temat që do diskutojmë sot me deputeten demokrate Ina Zhupa. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën, është kënaqësi biseda me ju. A doja ta nisjam fillimisht se si qëndron politika shqiptare sot në këndvështrimin tuaj? Në fakt, politika shqiptare dhe në përgjithësi dhe Shqipëria nuk është në ditët e veta më të mira. Mund të them me bindje që ne po përjetojmë në Shqipëri një gjendje jo të mirë që nga aspekti ekonomik, nga aspekti politik i asaj që ofron politika për qytetarët, por edhe gjendja sociale në Shqipëri. Përgjegjës kryesore për këtë gjendje sigurisht është qeverisja, sepse ata kanë detyrimet që t'i ofrojnë mundësi qytetarëve shqiptarë dhe të përdorin buxhetin e shtetit dhe prerogativat që kanë si qeveri në funksion të interesit publik. Por sot ndodhe kundërta, ndodhë që ligjet që ne kalojmë në parlament, shumica janë ligjet të paracaktuara, janë ligjet që bëhen me porosi që i shërben interesit të një klientit, të një oligarku, të një miku të kryeministrit. Janë ligje që shërbejnë si për të rrëmbyer, për të vjedhur pronën publike, për të vënë atë në shërbim të dikujt që ka interesa qeveria dhe jo për të vënë në funksion të publikut, si që ka edhe emrin. Ligjet e fundit, paktën që ka miratuar kuvendi, që nga ligji zonave të mbrojtura që së shpejti ne do të qojmë në gjykatën kushtetuese, është mbaruar pa dia dhe është në procesin në cilën shikohet nga ana procedurale në është e sakt dhe mbledhja e firmave. Ligji që kaloi për investime strategjike, zgjatja e tyre që është detyrimisht e lidhur me zonat e mbrojtura, për të dhënë investime strategjike dhe në zonat e mbrojtura. Ligji që kaloi në lidhje me bastet, me lojrat e fatit, prapë nuk është se i shërben qytetarëve, i shërben thjesht një grupi klientësh të qeverisë. Dhe mund të rritë ju bëj një listë shumë të gjatë, se si po thuaj se çdo seancë ne kemi ligje që kopsiten vetëm për interesin e një grupit caktuar. Dhe kjo nuk është funksioni i parlamentit, kjo nuk është funksioni politikës, kjo nuk është një politik që i shërben qytetarve, por është një politik që i shërben asaj që në fakt është cilësuar edhe në mediat ndërkombëtare si narkoshteti. Pra një shtet që mbahet tek të ardhurat të dyshimta, tek grupet kriminale, tek oligarkët dhe tek parat e pista që pastrohen pastaj duke përdorur ekonominë shqiptare. Ju keni thënë se prej 6 muajsh keni kërkuar një interpelancë me Zotin Gonxhe. Cilë është arsye e kësaj interpelancës? Po, është e vërtet, sapo kishte rreth 2 javë që kishte marrë postin e tij si ministër, unë kam kërkuar një interpelancë me të. E para ishte për të parë qasjen që ai do të kishte në drejtimin e kulturës, nëse do të ishte e njëjtë me konçensione si para arsia e vetë Elva Margariti me atë që u bë me Butrintin, dhe arsyeja tjetër kishte të bënte për qasjen që do të kishte qeveria shqiptare ndaj UNESCO-s. Edhe këtë ditë ka dalë raporti i ri i UNESCO-s, veç atij që unë depozitova në gjykatën kushtetuese për Butrintin, dhe më vjen keq që UNESCO e thot me plot gojën që Butrinti do të jetë një pasurinë rrezik nëse vazhdohet në këtë drejtim nga qeveria shqiptare. Dhe arsyeja ime për të kërkuar interpelancë ishte pikërisht për të kuptuar se sa dëgjohen ato që thot UNESCO, se sa i merr me prioritet qeveria shqiptare çfarë thot UNESCO. Po jo çfarë thot UNESCO thjesht dhe vetëm për Butrintin, sepse Butrinti është zona ime elektorale dhe betejë ime. Po çfarë thot UNESCO për Drilon Tushemishtin, sepse ka thënë që do ta heqim nga mbrojtja nëse ju vazhdoni ndërtoni. Dhe çfarë bën qeveria shqiptare? Çfarë thot UNESCO për Beratin? Çfarë thot UNESCO për Gjirokastrën? Pra, nëse ne jemi një vend që duam ta ruajmë trashëgiminë tonë kulturore dhe ta mbrojmë atë në UNESCO, apo jemi një vend që duam ta përdorim trashëgiminë kulturore për të pasuruar një grup oligarkësh, për ta dhënë me koncesion, për ta shitur, për ta transformuar historinë shqiptare. Për mua kjo është e rëndësishme dhe është për te çdo politike. Është një çështje që mund mos jetë ditës në kuptimin që më hynë në punë sot për sot, por është çështje e gjithë ditëve. Pra është një çështje e gjithkohshme, sepse bëhet fjalë për identitetin, për historinë, për atë trashëgiminë që ne ja ulëm fëmijëve tanë.
se përveç se i lëm trashëgiminë materiale, që gjithë secili e ka individuale, kush i lëm më shumë, kush i lëm më pak, ne si shtet kemi për detyrë që t'i lëm trashëgiminë identitare, historike, për atë që janë shqiptar. Ndaj dhe kam kërkuar interpelancën dhe duke shkelur çdo afat të rregullores, duke shkelur çdo afat logjik të kërkimit të një interpelance, akoma nuk është përfshirë. Unë edhe sot kam diskutuar me shërbimet e kuvendit për të kërkuar që në pak në 3 javët e fundit të kuvendit, para mbylljes së sesionit parlamentar, të futet interpelanca, sepse është një detyrim që ata duhet ta kryejnë, se unë e kërkoj për interes publik dhe nuk e kërkoj për çështje personale. Shpesh herë interpelancat e kërkuara nga grupi Partisë Demokratike, demokratët, deputetët të gjithë, janë refuzuar në kuvend dhe nuk janë futur në rendita. Si e komentoni ju këtë neglizhencë ose refuzim nga ana e kuvendit? Ka një emër, të gjitha interpelancat, mocionet me debat apo rezolutat që janë bërë, sa herë prekin Edi Ramën, dhe sa herë kërkohet interpelancë Edi Rama, ose kërkohet një mocion me debat për aferat e Edi Ramës, apo për emrin e Edi Ramës në shtypin ndërkombëtar, apo kërkohet një rezolutë, siç e kërkova unë, për të dënuar dhunën edhe verbale edhe fizike ndaj gazetarëve, dhe një nga dhunuesit ishte edhe Edi Rama, atëherë sa herë është ky emër, kryetarja e kuvendit është e verbër politikisht, nuk lexon rregullore, nuk lexon kushtetut dhe thjesht e refuzon pa asnjë justifikim, sepse ata në raport me Edi Ramën janë thjesht ushtar që duhet ta mbrojnë, që duhet të mos e lejojnë që ai të vihet përpara përgjegjësive parlamentare dhe vën fytyrën e vet për të mbrojtur fytyrën e Edi Ramës, duke shkelur haptas rregulloren e kuvendit të drejtat e opozitës, vetëm e vetëm që t'i tregojnë atij që janë ushtar të mirë, ushtar të bindur dhe shkelin çdo gjë, vetëm ai tjetër hat mos vin kuvend. Një kryeministër që e ka vizituar kuvendin, përdor fjalën vizituar se vjen si vizitë turistike, mund të them në 3 vite mund të ketë ardhur me ditë, po ti numërosh me ditë, 2 ditë. Pra orët që ka ardhur mund të jenë 2 ditë pune dhe jo më shumë. E kuptoni seriozitetin e një republike parlamentare. Në shtator të vitit 2015, ju keni publikuar një shkrim me titullin Në Shqipëri ku e drejta është privilegj. Mendoni se sot pas 9 vitesh thuajse akoma e drejta është një privilegj? Më vjen mirë që e keni marrë këtë rast. E kam shkruar dhe fatkeqësisht do desha që po ta reflektoni mbas 9 vitesh, të thoja që atëre ka qenë ndryshe dhe tani është ndryshe, por është thelluar më shumë hendeku dhe është bërë, e drejta është bërë privilegj e atyre që janë të lidhur me pushtetin, atyre që kanë më shumë para, atyre që kanë fijet e duhura për të ndikuar në pushtet. E drejta nuk është më privilegj i atij që e ka të drejtën, i të vërtetës, i asaj që i takon çdo qytetari që edhe kur përballet me shtetin, kur përballet me vendimarrje të padrejta të një bashkie apo të kuvendit Shqipërisë, ta marrë atë të drejtë. Ne nuk marrim dot të drejtën edhe kur bëhet fjalë për çështje kushtetuese, kur bëhet fjalë të drejtësi të gjykatës kushtetuese, ku gjykatës të kësaj gjykate nuk din të qëndrojnë jashtë interesave personale, jashtë njohjeve personale, jashtë asaj që mund të jetë ideja e tyre për karrierën e tyre nesër, sepse duan benefite nga qeveria dhe votojnë kundër kushtetutës. Pra është thelluar më shumë ky postulati që duhet ishte drejtësia për të gjithë, drejtësia e verbër, ligji është i barabartë për të gjithë, është kthyer në të kundërt ku unë qëndroj asaj që e drejta është një privilegje ende në Shqipëri. Butrinte, një çështje që ka vazhduar për shumë kohë, një çështje që dhe ju e keni shumë pranë zemrës, sikurse situatë dhe në fillim. Shpeshherë gjykata kushtetuese ka rrëzuar kërkesat që ju keni bërë. A do të vazhdojë kjo betejë pavarësisht çdo pengese që ju vjet para? Absolutisht, po, ju e thatë dhe vetë, Butrinti është një betejë 2-vjeçare, e imja e cila ka ardhur, jo vetëm si rjedhojsh dhe deputete e Sarandës edhe një farë mënyrë edhe asaj zone, por edhe si rjedhojnë dëshmërie personale përsa i përket identitetit, historisë dhe trashëgiminë që ne duhet i lëmë fëmijëve tanë. Është një betejë që unë kam bërë për një vit e gjysë në gjykatën kushtetuese, fatmirësisht kam fituar opinionin publik,
sot nuk ka një të majt apo të djathtë, një qytetar të ndershëm të saj republike që të thotë që e kishe gabim, apo të thotë që Butrinti duhet të jepet si mall tregu për koncesion. Fatmirësisht UNESCO është në anën tonë, dhe raportet e UNESCO-s vërtetojnë të gjitha ato që unë kam thënë publikisht, por edhe në padinë gjykatën kushtetuse. Betejë vazhdon, unë e kam bërë qartë, unë jam duke përgatitur një padi për në SPAK. Sigurisht, unë jam nga ato që nuk i bëj padit për sot për nesër, sepse dua që të kem çdo material, çdo provë dhe të jetë një gjë e kopësitur që e drejta të jetë në anën time, pastaj vendimi nuk e di se i varet nga konjunktura të tjera, por e drejta dhe dokumentat që ngelen dhe historisë të Shqipërisë për atyre që do i studiojnë nesër mbas vitesh, të jetë në anën time, do ta çojë në SPAK. Gjithashtu jam duke studiuar bashkë me avokatët këtë pjesë, mundësinë për të ankimuar në Strasburg, sepse Strasburgu e lidh shfrytëzimin e trashëgiminisë dhe të drejtat kulturore të individit për të marrë pjesë lirisht dhe për të shfrytëzuar në mënyrë të barabartë trashëgiminë kulturore si të drejtë themelore të njerëzit. Pra që ti nuk mund t'ia heqësh publikes dhe ta çosh në domenin privat trashëgiminë kulturore, sepse shkelet dhe të drejtat e njerëzit. Dhe nga ana tjetër, në Strasburg është mundësia për të ankimuar të gjitha shkeljet procedurale që janë bërë nga gjykimi kushtetus, nga gjykata kushtetuse, nga kryetaria e gjykatës kushtetuse, sepse ata shqyrtojnë edhe elementin e një procesit të rregullt dhe të drejtë ligjor. Dhe kjo është një punë që do kohën e vetë, por sigurisht unë i kam premtuar shqiptarve dhe i kam premtuar vetes që nuk heqim dorë nga Butrinti dhe dua të them që e kemi shansin edhe më të madh duke marrë parasysh janë zgjedhjet e vitit 2025. Unë jam duke punuar me ekipin e Partisë Demokratike për programin për kulturën dhe them këtu ndoshta për herë të parë që pika themelore e programit ton për çështjen e kulturës është që ne nuk do t'i japim me koncesion asnjë trashëgimni kulturore. Do ndryshojmë ligjin e trashëgiminisë kulturore që lejon koncesionet, do të lejojmë vetëm donacionet për trashëgiminë kulturore dhe do të anullojmë koncesionin e Butrintit dhe çdo plan tjetër që kanë për koncesion. Dhe për këtë na duhet edhe ndihma e qytetarëve në 2025 nëse besojnë që ana jonë është ana e drejtë. Vula e Partisë Demokratike zyrtarisht në dorën e Zotit Berisha. Nga kampi Basha ka nisur lëvizjet e para. Madje para disa ditësh pas një mbledhje, Zoti Basha ka deklaruar që do të çojë në rekurs sërish vendimin e gjykatës së apelit. Si e komentoni juve? Fillimisht më vjen shumë mirë që Partia Demokratike ngeli Partia Demokratike, demokratët fituan atë që e kishin marrë vet, sepse partitë politike, un jam zysh e shkencave politike, partitë politike janë bashkime vullnetare njerëzish. Dhe njerëzit e zgjedhin vet se ku duan të qëndrojnë, se kë duan lider, se kënjojnë për flamurin e tyre dhe kush janë idealet e tyre. Në një farë mënyrë, gjykata thjesht vullosi atë që ishte vullosur nga antarësia dhe nga bashkimi vullnetar i njerëzve. Dhe në këtë aspekt më vjen shumë mirë që vendimarrja i qëndroi asaj që është realiteti. Nga ana tjetër, ajo që thot Zoti Basha, e di dhe Zoti Basha dhe çdo jurist i Zotit Basha, e çdo jurist që ka mbaruar bacelorin për juridik që nuk ka asnjë shans rekursi, sepse duat të kthehen në vëmendje të publikut që ajo çështje ka shkuar një gjykatë lartë. Dhe gjykata lartë e ka marrë një vendim. Dhe vendimi ishte që mos pranohej pal Zoti Alibeaj dhe që të shqyrtohej si një padi e cila është për regjistrimin e këtyre ndryshimeve që kishte sjell Partia Demokratike Komisioni i Rithemelimit. Dhe apeli nuk ka bërë asgjë tjetër veç se ka zbatuar vendimin e gjykatës lartë, sepse apeli nuk dilte dot kundër vendimit të gjykatës lartë. Pra, ti në fakt po çon rekurs një vendim të gjykatës lartë në gjykatën e lartë dhe gjykata e lartë nuk del kundra vetes. Pra, vendimarrjet e veta i respekton siç duhet i respektojnë dhe gjithë gjykatat e tjera. Këtë e them për sqarim. Për çdo demokrat që është demokrat i ndershëm, është demokrat i mirë, që ka qëndruar atje jo se donte Zotin Basha apo donte X-in apo Y-in, se e do partinë
më shumë se sa çdo individ dhe kanë qëndruar për besnikëri ndaj logos dhe ndaj flamurit të Partisë Demokratike, që sot ta di që nuk ka asnjë shans rekursi dhe këto janë të gjitha prralla që për të mbajtur ende të përçar Partinë Demokratike, opozitën, por nuk kanë asnjë efekt real. Dhe prandaj dua ta shfrytëzoj edhe këtë moment nga ju për t'i bërë thirrje. Çdo demokrati që ende ka ngelur tek ideja e flamurit të Partisë Demokratike që kishte qenë në një farë mënyrë atje, të kthehet Partinë Demokratike, të bashkohemi në diversitet mendimesh dhe opinionesh për çdo individ, qoftë për liderin, qoftë për secilin nga ne personalisht, mund të mos pëlqejnë mua apo secilin nga ne, dhe të bëjmë betejën që na takon përballë pushtetit, përballë narkoshtetit, përballë Edi Ramës, e të japim shqiptarëve një të ardhme më të mirë. Kjo thirrje vlen edhe për Zotin Basha? Për mua po. Për mua po, vlen edhe për Zotin Basha, vlen për të gjithë, për të gjithë kolegët që kanë qëndruar deri tani tek Zoti Basha. Zoti Basha është nga njerëzit që ka marrë më shumë nga Partia Demokratike. Zoti Basha është bërë ministër, është bërë kryetar bashkie, ka qenë kryetari i Partisë Demokratike, ka marrë shumë nga demokratët e ndershëm që i besojnë atë logo, atë flamuri. Dhe nuk duhet ta hedhi poshtë atë logo, atë flamur mundin e demokratëve dhe t'i kthehet të bërit të opozitë për mendimin tim. Por duhet të them diçka që kjo varet nga Zoti Basha. Pra i kthehem atij koncepti që është bashkim vullnetar. Pra varet nga vullneti i Zotit Basha, nëse do t'i bashkohet Partisë Demokratike si fraksion apo në çdo mënyrë tjetër që lejon statuti, si Zoti Basha edhe gjithë kolegët e tjerë, edhe demokrati më i fundit i Konispolit apo i Vermoshit. Unë nuk jam për ndarje, unë jam që ne të ftojmë edhe socialistët e pakënaqur, ftojmë ata që nuk kanë një parti, ata që duan ta rrëzojnë këtë regjim, bëjmë programe më të mirë, të ngrejmë ekipin më të besueshëm, edhe të qeverisim për të mirën e Shqipërisë, se nuk ka asnjë rrugë tjetër që të dalim nga ky ngërç ku është Shqipëria. Enkelejt Alibeaj ka njoftuar zyrtarisht largimin nga grupimi i Zotit Basha. Mirë po, një postim në Facebook, a i ka thënë, unë jam demokrat sepse besoj të vlerat për të cila dikur lindi si pëdo. Ama nëse për të qënë demokrat, kushti është që të jesh berishist dhe me Sali Berishën, nuk jam i tjilë. Si e komentoni ju pa? Unë e vlerësoj Zotin Alibeaj për kontributin që ka dhënë për deri në 2021 në Partinë Demokratike. Vjen keq që pastaj u ndam dhe qëndrimet nuk kanë qenë ato qëndrime që ndonjëherë i shërbenin bashkimit të Partisë Demokratike, por dua ta them nga ju që në Partinë Demokratike nuk ka asnjë kush tillë. Nuk ka asnjë kush që ti jesh në Partinë Demokratike duhet ti jesh berishist apo thuash rroft Sali Berisha apo të besosh në mënyrë të verbër në idet apo në mendimet e Sali Berishës. Absolutisht jo. Në Partinë Demokratike kanë ardhur njerëz, vijnë njerëz, janë pjesë e bashkimit njerëz që nuk e kanë përkrahur Zotin Berisha, që ende nuk e mendojnë si alternativë Zotin Berisha. Ka antarë të grupit parlamentar që kanë krejt qasje të ndryshme nga Zotin Berisha, por janë aty, thonë mendimin e tyre, janë pjesë e strukturave, votohen, sot janë pakicë, se nesër mund të jenë shumicë. Është një parti politike e gjallë, vitale, e lirë, është Partia Demokratike e Shqipërisë. Këtu ndryshon nga Partia Socialiste, që aty nuk ka ushtar dhe lideri dhe gjithë duhet themi sipas liderit. Dhe ndaj nuk e ndaj të njëjtin mendim me Zotin Alibeaj që ti jesh në PD duhet të jesh berishist. Ti jesh në PD ka vetëm një kusht, ti jesh demokrat dhe të mos pranosh qeverisjen e Edi Ramës dhe të punosh çdo ditë për ta larguar këtë qeverisje. Nëse Alibeaj e ndjen veten në këto dy kushte, nuk ka asnjë arsye pse mos të bashkohet thash edhe në elementin e fraksionit dhe në elementet tjera brenda statutit të Partisë Demokratike. Sigurisht që unë e respektoj vendimin se mua nuk më pëlqen edhe të komentoj kolegët se gjithë se cili është i lirë vetë, por vetëm për hirë të respektit edhe të pyetjes tuaje, është i lirë që ta zgjedhë edhe partinë vetë politike, në qoftë se do të angazhohet, sepse është vendimarrje në fund personale, por thash thirrja ngjelet e njëjtë, për gjithë të bashkohemi se kemi një qëllim. Protestat e opozitës para bashkisë, duke sfiduar kushtet e kohës, pashtu edhe gazin lotësjedhës, ku qytetarët brohorasin një zëri për dorëheqjen e kryebashkiakut aktual të Tiranës Erjon Veliaj. Si komentoni ju këto protesta dhe mendoni se do ketë një rezultat në fund?
Shiko, më vjen mirë nga njëra anë që populli opozitar është një mas njerëzish të cilët nuk ndalen pavarësisht edhe atyre që thoni ju kushtet atmosferike, kohës në cilat bëhen, momentit, pa mundësis në njerë edhe të tyre personale, përshka këtë gjëndjes edhe ekonomike dhe familjare, por vazhdojnë, insistojnë edhe si shenjë e drejtësisë, edhe si shenjë e popullsisë në përgjithësi, edhe si shenjë e ndërkombëtarëve, që këtu kemi një skandal të madh. Unë kam qenë antare e komisionit hetimor për inceneratorët, edhe inceneratorët është një nga aferat ku Erjon Veliaj, pa pasur pesdhën, duhet ishte para drejtësisë. Imagjinoni kur i shtohen aferat, kur kemi PSD-n dhe kemi me zë me figurë Erjon Veliajn që i mbron ata drejtor, që mbasi kishte bërë denoncimin publik kandidati jon atëherë për bashkin Belind Kolliçi, duke i thënë me fakte dhe me prova, ai ka qenë në një emision televiziv dhe ka thënë do ta çojmë për shpifin zotin Kolliçi, ata janë të mirë, ata ishin koordinatorët elektoral të tij, drejtorët e tij drejtonin zonat caktuara të Tiranës, degët e Tiranës, dhe bënin vota për Erjon Veliajn me ato parat e tendera e 5D, pra nuk mund të thotë që nuk e dija. Sepse u paralajmërua dhe sikur të marrin iden që nuk e dinte dhe se ka iden se ç'bëhet në bashki, që prap duhet iki nga i pozicion sepse po e dëmton, por është më thellë se kaq dhe unë mendoj që një hetim i plot i zotit Veliaj, i një tim i plot i komunikimeve ti, një tim i plot i firmave ti, e nxjerr atë me përgjegjësi edhe për këtë aferë, ashtu si që ka firmën në aferën e inceneratorëve. Dhe unë jam nga ata njerëz që nuk besoj që inceneratorët mund bëheshin nga një drejtor, si që ka vajtur në burg, një drejtor Taulan Tusha i bashkisë, pa miratimin e Erjon Veliajt. Këto janë gjëra që nuk besoj se i beson njëri, që ose do t'ishte një ankan lapsash edhe mund të kalon të nga i drejtor dhe nuk meret kryetari i bashkisë. Por në momentin që është diçka që a i e firmoz vetë dhe merë prerogativa dhe mbi këshillin bashkjak, që merë prerogativa dhe për bashkit e tjera të qarkut, të regon vullnet qarë dhe përfshirje drejt për drejt e Erjon Veliajt. Dhe ndaj protesta duen për të këthyre vëmëndjen të këtë skandali madhë dhe për të thënë drejtësis, ja ku e ke, fajtorin është të tyra jote që ta qosh aty ku duhet. Komisioni Antikorrupsion, si e vlerësoni ju këtë komision dhe mendoni se opozita duhet të marë pjesë në atë komision, qoftë dhe për të shpalosur mendimet e saj kundërshtuesa? Komisioni Antikorrupsion për mua është një skandal parlamentar, është një tejkalim i kompetencave të parlamentit dhe me ato që po bëjnë tani duke marrë institucionet e pavarura, duke thënë që ju do jeni ekspertët tanë në funksion të kuvendit, ndërkohë që institucionet e pavarura kanë tjera prerogativa kushtetuese, nuk shishërbejnë kuvendit për të sjellë materiale, duke u mbivendosur në kompetencat që ka kuvendi, por ka një thelb shumë të rëndësishëm, pavarësisht këtyre që edhe mund të ndreqen pjesa procedurale. Ka thelbin, kjo majorancë e cila e bën korrupsionin, kjo majorancë e cila çdo ditë miraton ligje korruptive, kjo majorancë e cila nuk ka asnjë vullnet për ta luftuar realisht korrupsionin, paktën duke e dhënë një shenjë edhe në elementet e atyre ligjeve që çon opozita, kjo do ta luftojë korrupsionin. Fatmir Xhafa do të drejtoj Komisionin e Antikorrupsionit në Shqipëri. Më vjen shumë keq sepse Partia Demokratike në fakt është e vetmja parti në Shqipëri që e lufton korrupsionin me padinës pak. E lufton korrupsionin duke sjell fakte dhe prova. Si ka mundësi që qeveria nuk çon njëri vetë në spak? Nuk e shikon korrupsionin? Kush e bën korrupsionin? Ai që shet çumçakiza atje, po qeveria e bën, institucionet e qeverisë e bëjnë, parlamenti që bën korrupsion legislativ. Dhe ky është vullneti. Ti fillo duke luftuar korrupsionin, duke mos sjell ligjet me porosi. Ndërsa ai komision, sinqerisht, unë e quaj si një turp të parlamentarizmit dhe nuk sjell asnjë rezultat, përveç se siç e shprehin dhe organizatat e shoqërisë civile, por besoj edhe qasja ndërkombëtare do të vazhdojë dhe do të thellohet, ndërhyn dhe prek shumë institucione të pavarura në Shqipëri, që të cilat nuk duhen kurse si kapur dhe keq përdorur nga majoranca.
kush dëshiron të largohet nga Shqipëria, le të largohet. Kështu shprehur socialisti Erjon Braçet duke i referuar profesionistëve të lirë. Ai ka bërë një postim në rrjetet sociale ku ka postuar një pankartë, një person, në të cilën shkruhej i duam taksat sa Erjon Braçet. Deputeti socialist me atë foto në atë postim i ka ofenduar këta profesionist të lirë duke i quajtur idiot dhe ignorant. Si e komentoni ju këtë reagim nga ana e Braçes dhe protestën që është zhvilluar këtu para gjykatës kushtetuese nga profesionistët e lirë? Tani reagimin e zotit Braçe e komentoj në nivelin e tij. Kështu që kjo është përgjigja ime për reagimin e tij. Ndërsa atë që thotë për profesionistët e lirë në kuvend ishte e turpshme se si një majorant trajton ata që janë shtresa e mesme, trurin, ata që kanë dhënë shumë këtij vendi duke marrë një profesion, duke qenë njerëz që kontribuojnë me profesionin e tyre dhe duke i trajtuar ata si të panevojshëm, si të padobishëm, si të paditur, ndërkohë që për këtë majorancë apo për Braçen e tjerë, nevojshëm dhe dobishëm janë oligarkët, ata që do marrin zonat e mbrojtura, ata që bëjnë ligje me porosi, ata që heqin taksat vetes, ata janë të mençur hotelet me pesyetjen, ata janë të mençur e duhen mbajtur. Kurse këta që fitojnë bukën e gojës së fëmijëve të tyre me punë të ndershme, me një profesion që kanë studiuar nga 10 vjet për atë profesion, këta janë të parëndësishëm. Dhe këtu më thash, nuk ka ndonjë vend të madh për të komentuar. Unë mbështes plotësisht protestën e profesionistëve të lirë, kam qenë vetë në atë protestë, kam firmosur padin për në gjykatën kushtetuese, ishte një padi që është çuar nga deputetët opozitar, kam gritur zërin në kuvend sa herë është diskutuar kjo çështje, edhe pse aty bie në një vesh të shurdhën, por uroj që gjykata kushtetuese në këtë rast të mos e shikoj çështjen si një çështje me që ka sjell opozita edhe me që kundërshton majoranca bëhet një çështje politike, por ta shikoj si një çështje sociale, si një çështje kushtetuese, si një çështje që ka të bëjë drejt për drejt edhe me shpopullimin e vendit. Në qoftë se ti këta profesionist i mbyt me taksat pa drejta dhe i trajton në mënyrë të pabarabar, duke vlerësuar më shumë një dyqan tek lagja që nuk ka asnjë vështirësi për ta ngritur kushdo, me këta që kanë bërë një barrë shkollë, e kanë harxhuar pafund para për atë dhe kanë një profesion dhe japin një shërbim të rëndësishëm për publikun, ti i qonë këta drejt emigrimit, ti i qonë vëndin drejt shpopullimit, ti nuk respekton të drejtat kushtetuese, ku të gjithë për të njëjtin lloj biznesi, biznesi vogël, duhet trajtohen në mënyrë të barabartë. Ne nuk jemi kundra taksave, ne nuk jemi kundra idesë si një shteti që takson njerëzit që ushtrojnë një aktivitet, por në mënyrë të barabartë, në mënyrë të drejtë, në mënyrë proporcionale, në mënyrë jo t'i marrësh shpirtin, jo t'i marrësh frymën, por për t'i lejuar ata që të mbijetojnë, që të bëjnë biznes. Dhe ndaj në shumë vende përdorin politika, për shumë heqje nga taksash totale, ku kryojt një biznes i ri, apo ku kryojt nga të rritë. Pse? Për t'i lëmë frymarin, për t'i thënë kra që të merë njerëzit me biznes. Dhe ndaj unë e për kra totalisht protestën e tyre, padinë e tyre si që kemi përkrau, dhe më vjen keq që ende nga majoranca ka njerëz që bëjnë të tjera thirrje, të tilla pohimet, cilat nuk i shkojnë staturës një deputeti, sepse duhet jetë një staturë përfaqësuesi i popullit. A është gati Partia Demokratike për zgjedhjet e 2025-s dhe a keni tashmë një program që ju do e ndiqni? Partia Demokratike është duke punuar për zgjedhjet, ne kemi departamentet tona sipas fushave përkatëse dhe jemi duke punuar për programin, disa janë shpallur ditë pas dite në tryezat me ekspertët, ashtu siç do të bëjmë edhe besoj një event të madh për t'i shpallur me të gjitha bashkë në mënyrë integrale ato që do të jenë premtimet edhe themelore dhe më pas sipas gjithë fushave. Unë ja përmenda dhe që parë unë vetë jam në dy grupet e punës që lidhen me arsimin edhe me kulturën, ashtu siç jemi duke punuar me forumin për pjesën e rinisë, sepse është një pjesë shumë e rëndësishme dhe forumi rinor sapo përfundoi një shkollën
politike për të rritë, ku u dhanë dhe shumë ide, edhe në funksion të programit të rinisë që do të bëjë Partia Demokratike, edhe mbështetjen e partnerëve tanë ndërkombëtar, Westminster Foundation, dhe besoj që ne shtatori na gjen me platformën e plotë, dhe pse tani ne kemi thënë të fragmentarizuar, siç ju paraqita edhe unë disa ide të kulturës, me platformën e plot për qytetarët që të dinë se çfarë marrin nëse votojnë Partinë Demokratike në 2025-ën. Për mua programi jon, dhe kur ta shpalosim do të jetë edhe më i qartë, programi jon ka në fokus një Shqipëri e cila rritet ekonomikisht, një Shqipëri e cila respekton shqiptarin dhe e trajton atë si një qenie me dinjitet. Dhe kemi dhe idet që lidhen me rikthimin e trurit në Shqipëri, me rikthimin atyre emigrantëve në Shqipëri për gjetë mundësi dhe për të jetuar në vendin tonë. Falenderoj shumë për kohën. Faleminderit shumë për intervistën, ishte një kënaqësi, ju uroj sukses ju dhe televizionit tuaj. Faleminderit.